rikthyer në studio, miq të dashur, në këtë pjesë të radhës të programit tonë, ku do të flasim për të bukurën, do të flasim për trendet e këtij sezoni, do të flasim për se si të kujdesemi për veten, do të flasim edhe për një seminar që na do këtë interesant. Ali, kjo është bot gocash apo bot çunash? Është kam përshtypjen këto vitet. Tematik gocash apo tematik çunash? Kam përshtypjen Arion këto vitet e fundit çunat janë ndërgjegjësuar gjithmonë më shumë në lidhje me dukjen e tyre, kështu që mund t'i përfshin të fare mirë ata çunat të cilët futen në një koncept metro, le të themi. Po jo vetëm, jo vetëm çunat kurohen më shumë, po dhe kurohen më shumë, duke ditur që shumë kemi artistë të bukurës që janë dhe djemë, të cilët merren pikërisht me këtë profesion që do të diskutojmë në këto momente. Për të folur në lidhje me këtë temë, kemi të ftuar një make-up artist të njohur të vendit tonë, sikurse është Merita Merja. Mirëmëngjes Merita, kënaqësi të jemi kaq të mirënjohur në program. Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi në këtë ditë veçantë bayramit të jemi në studionin tuaj. Gëzuar dhe bajramin, gëzuar të gjithve. Jemi uruar me çdo të ftuar, kështu që është rasti në fakt. Po është një ditë feste për të gjithë shqiptarët, por është edhe një ditë feste për ty konkretisht, se ndoshta në ditën e bajramit mund të kesh pak më shumë punë, ndoshta për raste festash shqiptarët mund të kujdesen pak më shumë. E vlerësoj shumë, domethënë ditën e bajramit, nuk është mirë me fest të punoj. Gjithsesi unë i kam rezervuar oraret, por mbas drekës, domethënë. Mbas drekës, mbas drekës. Ke kohë dhe pak të pushtoj. Tash jemi pak drekën me familjen dhe ta vlerësojmë të ditë veçantë. Ne dolim në fakt të diskutonim për trendet e fundit, për trendet dhe ku po shkon bota e make-upit, bota e të kuruarit të vajzave dhe sigurisht edhe të djemve, por gjithashtu po diskutuar pak edhe për ty sepse tani më ti nuk je një thjesht make-up artiste këtu në Shqipëri ose thjesht në thonjza një make-up artiste. Ti tani më po shkon për tek ufive tan, po jep leksione, po bën seminare. Nëse ke dëshirë ta diskutojmë pak përpara se të shkojmë tek tema? Po patjetër. Për tendencat e fundit? Jo, diskutojmë pak edhe për ty sepse arritjet e tua personale nuk janë pak të vogla. Okej. Për arritjet e mia dihet që në vendin tonë është sakrificë shumë e madhe që të arrin një femër e vetë me, domethënë, jo më ambicie, nuk e di se si ta them, nuk e them dot ambicie. Me punë, me sakrificë edhe pak për kushtimin normal. Ta bërë të pjesë sepse një vajzë është e vështirë që të ketë një salon të saj. Kur e arrin, thotë, arritja më e madhe është të shtoj punëtorin. Arritja më e madhe më pas mund të jetë të hapësh një salon të dytë, po të shkosh deri në Dubai, të shkosh përtej Evropës. Në një klientelë më të gjerë. Kjo është e gjitha, domethënë nga vështirësitë e jetës gjithmonë ne kërkojmë edhe më shumë. Duke vujtur, duke urritur, duke u pjekur dhe më shumë dhe duke kërkuar më shumë nga jeta. Unë si para shumë vitesh, para 15 vite, 17 vite, e kam filluar me një ambient shumë të vogël, edhe tani, fatmirësisht, jam zgjeruar do gja. Para, po. Jam zgjeruar sepse kam kërkuar punën, nuk kam ndëjtur në vend të numëro, e kam kërkuar punën, kam qenë ambicioze për punën, i kam dhënë përkushtim të papar, me shumë sakrifica dihet, sepse po nuk sakrifikove nuk punën dot, nuk ecën para, tani dhe kohët e fundit jam munduar, Zoti ma ka plotësu një dëshirë edhe në Dubai, edhe atje po zgjeroj një biznes për make-up edhe për fustane nusesh. Se pikërisht Dubai? Po, sepse kisha shumë vite që shkoja dhe nuk them që e bëra unë, për e bëri madhi Zot gjithë këtë dhurat, madha i madhi Zot, sepse ishte rastësisht komplet. Kam 7 vite që shkoja dhe nuk e di se si ndodhi, shumë rastësisht, mu ofrua një biznes aty ku unë po qëndroja atë një hotel, e kemi kënaqësi që ti të punosh këtu, në qoftë se do bijem dakord, si është mendimi jot. Ishin informuar sepse kisha 7 vite që shkoja, edhe gjithmonë shkoja, koha ime ishte vetëm të mësoja nxënëse, të merja me seminare, po, atje më shumë i kërkojnë privat. Make-up privat, trajnime privat, intensiv, edhe gjithmonë ato më shikonin, kjo vajzë 24 orë, vetëm punën, çfarë bën këtu, ta shikojmë një herë. Edhe më ofruan këtë, ishte një... Ke një salon tëndin në Dubai. Prej 4 muajsh. Urime. Po nëse këtë është në basë në kohë, ishin këto ëndrat e tua? E kam pasë ëndër gjithmonë, po kur nuk e mendoja që të më realizohet. Të jemi realisht, sepse dihet që jetë atje shumë shtrejt. Jetesa atje është, du më thonë, është shumë shtrejt dhe luksi më i madhi gjithë botës është atje. Por nuk e di, ishte fat ndoshta. Është e ndryshme klientela e Shqipërisë me klientelën e Dubajit? Ose le të themi të lindjes së mesme? Përveç kostove që paguaj në fund për make-up. Përveç kostove. Vlerësohet më shumë puna atje si këtu. Kjo është shumë e çuditshme, domethënë njerëzit janë më të qetë,
vinë dhe thonë, më të bësh qatë të duer se kam besim të ti, nuk të janë njerës që të bizdisin, ose të vinë me ide të qarta, ti e shikon më mirë se qa më shkon mua, se qa më të më bësh mua, fëtyrës time edhe talen e dorë gjithë shka. Kurse këtu, do me thonë, janë pak më... A të duhet shumë ko për të kuptuar se qfarë shkon fëtyrës e gjithë se cilit? Sepse gjdo njëri ka atë... Fatmirësishtu kam shumë vite në këtë profesion edhe nuk me duhet fare. Eksploroj në moment, të punës, unë eksploroj me fëtyrën ose me karakterin e personit, klientës, nusës, çfarë mund tjetë, në moment rëndësi ka të psikologjisë karakteri, si mas karakterit bëj dhe grimin. Dhe ne në fakt fokusin e kishim tek tendencat, po është e njëta tendencë që është në Europë, dhe ne po e përfshi, Shqipërinë në Europë, dhe tendencat që janë në përvëndjet e lindjes, si që mund tjetë Dubaj? Tani, në Europën shikojmë që e cim para, kupton? Po Dubaj nga i ka sytë, nga Europa, apo? Dubaj është i fokusuar, Dubaj edhe vetëm në mendimet e tyre, në dëshirat e tyre, nuk... Do t'a lyje njësoj një vajzë për një dasëm në Dubaj dhe njësoj për një dasëm në Shqipëri? E çuditshme para 5 e çuditshme para 5 viteve kam bërë nuse në Dubaj edhe ajo që më ka bërë përshtypje ishte sepse kërkonin të gjitha llojet e koloreve të paletës, t'i bëje mikse në syt, ishin të fiksuara në maksimum. Edhe thoja vetes o Zot, po çfarë po të bëj? Kurse tani shumë e çuditshme, ka avancuar aq shumë se nuk imagjinoj dot. Kam bërë një 3-4 nuse, se s'dua të mburëm, kam bërë shumë, 3-4 nuse kam bërë për 4 muaj, është shumë e çuditshme që të gjitha janë këthyar në naturalitet edhe... Në thjeshtësi. Thjeshtësi, kërkoj një make-up dhe me thonë që thjesht të bim pak sy, po jo ekstrem. Jo ekstrem. Jo të lyera, po mos të duken që janë të lyera? Mos të duken që janë të lyera. E çuditërisht, para një muaj bëra njëra, nuk e di, ishte Venalia, ishte ardhur aty, nuk e di. Edhe buri vetë më tha të lutëm, më tha vetëm thot në atinën jo. I thash, si do t'a bëjnë use? Bëj qatë duash të sytë, lëkurën mos m'ja prek. Po pse, sepse e këshu e dua originale. Do me më ka lënë një përshtypje të çuditshme. Ja munduar të punoj vetëm me sytë edhe nuk kisha shansë t'ja prek e aftyrën fare. Do li bukur? Super mrekulli. Po ato janë vetëm mbulura, gjithsesi, vetëm sytë. Flasim pak edhe për se si ka ndryshuar, sepse ti e the vetë ke shumë vite që je në treg dhe e ke parë ndoshta edhe të gjithë tranzicionin në për cilin ka kaluar. Ndoshta sepse atje shumë janë futur evropian edhe ndoshta duke parë dhe ato, nuk e di se zakonisht ato janë të vendit vetë, nuk dalin jashtë kornizave të veta, shumë e vlerësojnë vendin e vetë, fejnë dhe më thënë edhe, por për make-upin ka ndryshuar dhe kanë avancuar shumë. Po shqiptarët si kanë ndryshuar në këtë kontekst? Si preferojë dikur make-upi, si preferojë sot, çfarë është sot në mod? Fatmirësisht edhe shqiptarët kanë avancuar shumë, sepse kemi pasë raste që të vinin të bëni një make-up në mëngjes, edhe kërkoni një ekstrem, xixa, gjëra e çuditshme, dhe më thonë që ti s'mundet ta kundërshtosh klienti, por ka avancuar dhe kanë kuptuar që në mëngjes nuk mund të bësh një grim, si që mund të bësh në darkë, as në drekë. Atëre, le t'javim disa këshilla nëse ke dëshirë. Si dalon dhe ku bëhet dalimi? Midis një... Qëfar duhet të di një kliente për para se të kërkoj një make-up? Një kliente para sa të vinë në salonin tim që paraqitet për të kërkuar një shërbim, pyetja parë është për qëfar e donë këtë shërbim, qëfar rasti ke? Qofsa jo thotë unë kam një ditëlindje, ose kam ditëlindjen time, ose kam një fejest, të gjitha janë të ndryshme, nuk mund punojmë, dhe më thënë, një make-up për fejes, si shmë të bëjmë një make-up për darka. Nuk mund bëjmë një make-up më gjesi, si shmë të bëjmë një make-up për darka, ose për një rast të veçanë. Normalisht që ka në avancuar, dhe më vjen shumë mirë për femrat që tashmë janë bë pak... E vlerësojnë më shumë, edhe kanë shkuar të ajo originaliteti, dhe të veshja dhe të make-upi. Se normalisht, para shumë vite, 5 viteve, 7 viteve, të gjithë femrat pikë mëgjesit ishën me taka, të lyrëra, realisht. Por, këtu është bukuria me madhe, që mëgjesit jetë tjetër gjë, në drejkë tjetër gjë, në darkë tjetër gjë. Ta surprizosh, po.
E një gjithë ditë, shumë e drejtë kjo që the Merita, dhe për këtë në fakt po bën edhe trajnime, po bën edhe seminare. Duke se seminaret janë një botë e re, le të themi relativisht për shqiptarët e futur ndoshta në këtë 10 vjeçarin e fundit, ku vajzat, të cilat e kanë pasion make-upin, shkojnë dhe bëjnë trajnime të caktuara në lidhje me make-upin. Qoftë për preferencat e tyre, për çefin e tyre, le të themi që të mësojnë ngrimin, po sigurisht të tjera e bëjnë edhe për të ndërtuar biznesin. Unë tani po organizoj një masterclass në Dubai dhe shumica rasteve ka qenë vajza. Edhe në Dubai, edhe këtu, të lutem, po për ne që si jemi make-up artiste, mund të marim pjesë, të kemi pat një ori për vete, po pat jetë, pse ja? Unë e kam kënajsi, kur njerëzit e kanë atë dëshirën, thot, pse mos ta di unë pak make-up? Se ka shumë njerëz, thot, oh my god, po unë as një penel zdita vetë, shkojmë punë, as një remen. Kjo nuk është mirë, dhe me thonë, sepse ti nxiton për një punë, ke një rast që ti s'ke kohën e duhur për të shkuar në një salon. Pse jo? Unë këto trajnime po i bëj dhe në Tiran, kam vite që i bëj, po dhe në Dubai bëj shpesh trajnime private, përveç këti masterclassit që kjo dhe jetë diçka e madhe. Pak masive, po. Dhe jetë diçka e madhe, diçka e veçan. Kur është masterclass në Dubai? Me 19 maj, rastësisht ndoshta njerëzi duke më thanë, të lutem do nga bësh një masterclass, të lutem do nga bësh këtu edhe në Dubai, sepse kemi parë që ke bërë një në Tiran, në Tiran fatmirësisht më ka shkuar perfekt, edhe thash pse jo, edhe e kam vendosur këshu për një muaj. Për një muaj dhe i organizuar për ta bërë këtë masterclass. Me 19 maj, po. Qëfar zakonisht ndodhë në një masterclass, si organizohet? Në masterclass janë, dhe më thënë, shpikimet e tendencave të fundit, sekretet e një make-upi, jo gjdo parukire ka... dhe më thonë, të njëtën tendencët, të njëtën dora, si të themi, gjdo njëri, gjdo grimjere, ka fantazit e veta, ka imaginatët e veta. Edhe unë kam kryuar me ato imaginatën time, tendencët e fundit, edhe do flasë me shumë për një make-up nusër, sepse unë me nusët punoj shumë, edhe i duar shumë. Edhe të pëlqen. Një make-up profesional për nuset, që të mbaj 24 orë, sepse këte probleme e kanë të gjitha nuset, vinë bëhen në dark për në dasëm, e thotë po unë nesëm 4 mëgjesi do vi, sepse në 7-8 vinë me marin, krushit. Sa koma vazhdojnë këto zakona. Edhe unë kam menduar që të bëj një make-up që të mbaj 24 orë, që ato mos të lodhen, sepse në 4 mëgjesi të mbaron dasma, në 5 vinë aty me së mbyllur. As nuk shkëlqen aja nuse për staj. E vërtet, shumë e vërtet. Jemi munduar të ecim një hap para të... Të nxjerrim diçka më ndryshe. Të nxjerrim diçka më ndryshe. Merita, të ndodhë të frymëzohesh nga make-up artist të njohur botëror, ke patur një ndoshta, le të themi, personazh nga artistët e make-upit që e ke ndjekur ose të ka pëlqyer? Pa tjetër që pa, unë nuk mund të jemi egoistës që jam unë s'ka tjetër, pa tjetër që pa. Ne të gjithë kemi një idhull që mund të inspirohemi, të gjithë. Dikush e kanë veshje, dikush të make-upi. Unë personalisht kam, për shemë, një idhull të veshja, një idhull të flokët, një për make-up, e shikojnë, pa tjetër që pa. Dhe është okej të frymëzohemi? Pa tjetër, pse jo, pa tjetër. Më varet se si do frymëzohesh, do të marrësh ato pjeset e mira, dhe me thëmë, do të marrësh ato gjëra që edhe për shtatër, edhe që për shtatër, se së mund bësh një gjë që mund të bëti kushi kur ty së të për shtatët fare, po të marrim ato gjërat kryesore që nga për shtatër. Me gjitha të duke si kur shqiptarët po ja dalin banë që të bëhen konkurues, le themi në tregun evropian, në tregun botëror, madje, me pikërisht artistë një kalibri shumë të lartë. E vërtet është edhe jemi krenarë për Shqipërinë edhe për Kosovën, se së mund dalin brapa si i dua shumë, edhe i adhuroj shumë kosovarët, janë shumë punëtorë, e duan më shumë njëri tjetrin, e vlerësojnë shumë njëri tjetrin, edhe ne jemi krenarë, sepse ne kemi dhe personazhe shumë të njohura, si Mario që ajo është shqiptarë, që ka thyrë rekord në gjithë botë, pse jo? Dhe kemi bashkëpunime. Me qënë se jemi në minutat e fundit, unë doja nëse edhe ti e dakord, ti japim 2-3 këshilla, 2-3 elementet cilët vajzat që përëndjek në këto momente nuk duhet ti kenë mangut në, letemi, në paletën e make-upeve të tyre për verën. Për vetëm, mos të kenë mangut e make-upet, okej. Gjatë verës, cilët është ndoshta ngjyra, elementi, që i këshilloje? Unë i këshilloj të gjithë vajzave. Merita kohët e fundit ka bërë një brend shumë të mrekullueshëm. Po mos ta bëre reklamë. Mos haroni ta mbani në çantë. Vërtet humor. Zakonisht vajzat janë bërë shumë të kujdesshme. I shikoj dhe aty, të gjitha janë produkte në çantë, sikur një foundation, një blush, një gjë shumë elementare. Edhe
Me vjen shumë mirë që janë bërë kaq kujdesme dhe i shikoj që i kërkojnë markat, i kërkojnë cilësinë. Kjo është vërtet. Kështu që të rinë te produktet cilësore, a priori se çfarë ndosin. Më mirë pak e saktë edhe cilësore se sa, sepse kanë kimikate, të gjithë produktet kanë kimikate, nuk është mirë për fytyrën e për çdo vajzë, sidomos vajzat e reja. Make-up-in profesionale këshillon të bëhet për shembull çdo ditë, çdo javë, shpesh apo make-up profesional vetëm për raste të veçanta, se nuk mund bësh një make-up profesional çdo ditë. Sepse është shumë i rëndë dhe sepse ne jemi teknik të make-upit edhe do punojmë me kontura, do punojmë me kapun, dhe më thënë, nuk është e domosdoshme për përdita, për rastet e veçanta, okej, mund të dalësh një fund javë, ditë shtune, ditë premte, it's okej, fejesa, martesa, po jo për përdita. Jo për përdita, nuk do ta këshilloje. Ngjyrat që janë në modë... Unë edhe pse jam e kësaj fushë, unë nuk do t'i sugjeroja vajzave që të vinë pikë në gjisit bë një make-up profesional ose në drekë, absolutisht ja. Nuk do ta këshilloje. Edhe pse jam e kësaj fushë, se i duket sikur jam të bërë kundra punës time, po jo, nuk është e rekomandueshme. Dhe sa bukur në fakt që po jep këtë këshill si profesioniste. Cilat janë ngjyrat që janë në modë për gjatë sezonit të verës? Se për kështu në veshje për make-up, se në veshje kemi parë që ngjyrat ulërin, që do të thotë kemi jeshile, pingun, fosforin e jeshiles e tjerë e tjerë. Po në make-up? Këto ngjyrat ekstreme, këto mund të përdoren për klipe, zakonisht, nuk mund të përdorish as çdo ditë, as për rast fejese, as për rast martese. Ngjyrat e theksuara më shumë përdoren vetëm për klipe. Për klipe shkojnë, it's okay. Kurse për përdita, për raste, për fejesa, për martesa nuk janë të do të këshillojnë ngjyrat e tokës? Më pëlqejnë më shumë ngjyrat e tokës. Kam 2 vite që eksploroj më shumë me nudit dhe me ngjyrat e tokës, me këto sfumimit e leta, të lajneret. Këto janë pra të natyrale, apo prapë të qëndrojmë dhe ngjyrat e naturale. Naturale, po ne si ekspertë me kape që jemi, mund të ndryshojmë dhe me naturalen. Nuk është e domosdoshme që ne të vejmë shumë ngjyra, shumë kolore, që klienti ose modelja ose nusja të ndryshoj totalisht, absolutisht ja. Me ngjyrat e tokës mund të sjellim ndryshime. Me ngjyrat e tokës mund të bësh gjithçka. Dhe një pyetje të fundit, për shembull ti përmendë klipet, sa kohë të merr make-upi për një artist apo një artiste që është duke bërë një klip? Artistet alisë, artistet ç'bëjnë të shkretin. Edhe artistet bëjnë. Po ke edhe diem artista që bëjnë make-up. Shef që i lëm mbas dore. Patjetër, mos i lëm mbas dore se edhe ata, edhe ata, okej. Kanë avancuar dhe ato dhe mirë është, sepse për klipe normalisht... Dhe shlasim për vajza, sa kohë të merë një vajzë e cila luhet për një klip? Një orë. Një orë, jo më shumë. Po pse nuk është të marrë një orë tre katër? Nuk e di, është pak e çuditshme në fakt se zakonisht 2 orë, 3 orë, po ma ka dhënë zoti këtë dhunti, nuk e di. Edhe ati në Dubai për këtë vlerësoj, më thotë, të pak të nuk qëndrojmë 2-3 orë, thotë se ku shkëm në salonet të Dubajt, pa 3 orë nuk delë pra një make-up. Po unë së nuk... Mirë se të marrin dhe lekët për 3 orë atje, pra në e mosë. Jo, jo, lekën e marrin të njëjtë. Dhe me të patu të fundit, me me shumë të bukure, e mbyllim këtë biset, ishte shumë kënajsi që të kishim. Kënajsi dhe për mua, falem dhe shumë, edhe gëzuar dhe njëherë të gjithë Bajramit, të gjithë shqiptarëve, të gjithë muslimanëve. Bukur kur shqiptarët bëjnë sukses. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi të kishim në studio. Miq të dashur, ne do të bëjmë shkëputjen nëpërmjet pak publicitetit dhe pak muzike dhe vetëm pas pak do ta ndryshojmë tematikën. Do të flasim nga për të bukurën për politikën. Çka ka dhe aty të bukura?